Ndiku në oqean, mund të ketë një balen që ka qenë e gjallë 25 vjetë për para se të ekziston të SBA dhe 7 vite para se të linte Admirali Nelson. Shkencëtarët kanë zbuluar se shumë gjitarë mund të jetojnë shumë gjatë se sa pritej, që do të thotë që balena e quajtur bowhead ka një jetë gjatësi mesatare 268 vjeçare. Edhe pse asnjë nuk është gjetur që daton nga 1751, ajo mund të tregojë arsyen pse një balenë e gjetur në vitin 2007 kishte një harp 200 vjeçare të vendosur në të. Bowheads, të cilat jetojnë në Arktik, më parë dihet që jetonin të paktën 211 vite, pasi mosha për njërin prej tyre është përcaktuar duke përdorur aminoacide nga syri i saj. Por studiuesit australian që përdorën një orë gjenetike për parashikuar jetgjatësinë e kafshëve, thonë se balenat jetojnë gati 60 vite më shumë se kaq. Ata e përpunuan këtë gjë duke studiuar 42 gene dhe një proces kimik që ata i nështrojnë të ashtu quajtur metilim që mund përdoret për të parashikuar jetgjatësinë.